Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselam ala Resulillah. Sonte, te inshallah taala, vëllezër të nderuar, do të flasim rreth temës së vezvesit. Ma kanë kërku këtë temë, disa vllaznim kanë shkruajtë çto kemi folur me disa vllazni, se është e përhapur tema vezvesit. Dhe çështja e parë e shejtanit, metoda e parë e shejtanit është që nëpërmjet vezvesit njeriu më largu. Bile, cum dëgju raste që vezvesi u bosh kaka dhe kalnon edhe namazin. Kan hin në banjo, ka 3-4 orë të net, 2-3 orë të net, në banjo edhe sundilshin prej vezvesit. S'kan mujt me dal. Bile, këtu trajtuhet, Shehul Islam Ibn Tejmije dhe dietar tjere thonë, që nëse ka këtë smundje personi, personat e tillë duhet me marrë temum. Duhet me marrë temum, derisa të shëron prej këti, prej kësaj çështje. Sheh Suleiman Ar-Ruheili thot vezvesi është metodë e shejtanit kundër njerëzit. Parimisht, sulmi në vezvese tregon për njeriu në devotshëm. Nuk u bën me thonë që personi që ka vezvese nuk është i devotshëm. Përkundrazi, shejtani te njerëzit që nuk janë të devotshëm, nuk ka punë me ta në një aspekt. Se nuk e ndin ai vezvesën. Se në momentin kër i bën vezvesa, a i shfaq për njerë dhe nuk e njën vezvesën. Ndërsa personi devotshëm a e njën. Se i bën vezvesa dhe kynalet. Zdut me bun, këto thët. I jen vezvesa që është e da adhurimit. Oshtë vezvesa, a me bo, a mës me bo. A pe boj për rria nuk pe boj. Për syofacia nuk pe boj. Vazhdojnë që e i thot. Shejtoni kur ta shen njeriu në devotshëm e fut në vezvese, sepse s'mundet në harame me fut. S'mundet në harame me fut. Atëherë e gjen një metod për me fut në vezvese. Dhe në përmjet vezveses me largu prej ibadeteve të Allahut Azza wa Xhel. E në këtë derse dhe në derse të rodhës, inshallah ta'ala, do të trajtojmë vezvesin në aspektin shëriatik, edhe në aspektin mjekësor, se që kanë thonë psikologët, psikiatra, dhe më thonë për çështjen e vezvesis. Në aspektin gjuhësor e lejthë thot, vezvesi është shushurima, është një loj pëshpëritja, po pëshpëritje që të bënë. Edhe thot, është zëri fshefti erës që tund të kalame dhe nga këtu e ka marë emrin vezvese. Dhe fëshpërima e stolive. Kështë i ka thonë në aspektin gjuhësor? Çdo definicion e dim që e ka aspektin gjuhësor edhe terminologjik. Ndërsa autori thot, doktor është realisht kjo autori që e ka shkujt librin, ndërsa në aspektin terminologjik thot nuk ku mujt me gjetë një term të veçantë specifik. Nuk ku mujt me gjetë përvecë si thot shushurimës dhe thot vezvese është një mendim që shushurin në mendje nuk ka natyr imponuese. Tani e kemi vezvesja dhe imani. Le ta shtrojmë një pytje. Thot a prekët besimtarin nga smundjet psikike vëllazni? Qa mërmenje? A prekët? Nga depresioni? Nga vezvesët a prekët, prekët. Nuk është mangësi, me thonë, se ka mundësi me pas ndryshime në hormone në njëriut. Apo kuptan? Edhe në herë kap njëriut nga fliti mërë, subhanallah, njerëz na jemi, apo kuptan? Edhe imani qdo herë nuk qëndrën lartë. Në moment e kap, tash do të trajtojmë faktor që vinë dirit e vezvesja, faktor mund me qenë mësyshi, mund me qenë gjendë, mund me qenë faktori ambientit, faktori mental, kriti jo këto faktort që ndikojnë marë derit e vezveset. Disa njerës ushqenë, thot hamendje se smundje psikike reflektojnë një të met apo mangësit e kë personi. Kur ta shojmë që ka vezvese, i thëmë, lese kë imanin e dopt e ka. Më starojmë se pejgamberi a.s. kur ka orë një sahabi edhe i ka tregu, i ka thonë, kështu ka vezvese, shejtani kështu, për më thot, për më bën për shpëritje, thot, kjo është imani i pastërt. Saf imani, thënë tërqit. Kjo është imani i pastërt. Rivajeti tjetër, thot, falenderimi i takon Allahut Azza wa Xhel, që nuk e transferoj vezvese në veprime, po e la veç vezvese. Të gjitha këto amende nuk janë me vend, dhe pikrisht në lidhje me këtë, doktor Muhammed Sagiri thot, besimtari është i rrezikuar të sprovohet dhe kjo me qëllim që ati çka mja shly mëkatet. Allahu Azza wa Xhel e sprovon me depresion,
me vezvese, me çdo gjëra që me ngrit në grada të larta. Ndoshta nuk ka vepra shumë të mëdha që e bën që me fitu Xhennetul Firdaus, Allah azza xhelia që në smuni dhe ngrit në grada. A nuk është e mirë kjo? Edhe asësi nuk lejohet na me gjykum persona. Nëse ka sprova të ndryshme, nëse ka bela të ndryshme, nuk lejohet me gjyku. Qështët Shej Suleman Ruheili e tregon një parim bas. Qëfar thot? Thot që ti për belon ty që të karo, ti akuzoj vetë vetën. Dhe kjo ty të mësoni me një aspekt, me ajetin kuranor, çdo gjë, çdo problem që të vjen është si pasojë durve të juaja. Apo kupton? Mirë po, tjetrin mos e akuzo. Se ndoshta ajo është shumë i mirë dhe Allah po don me ngrit hala më shumë në grota. Se ti nuk e din çu shikoj raportet me Allahun azza wa jall. Ndoshta ai fal namaz natën, ndoshta ai lexon Kur'an, ndoshta ai jep sadaka, ndoshta namaz nafile, agjërim gjithaj ka dhe Allah po sprovon për me ngrit në grota. Si çu shika sprovu pejgamberët Allahut. Atër ti qysh për akuzën vlohën tonë të nuk e den raportin. Ndërsa na se cili e din vetën tonë. Edhe akuzojmë vetën tonë për mëkate. Nëse na vjen një belathem, Allah alem, kjo ka mundësi për shkakt këti mëkati. Ti me përmirësu vetë vetën. Apo këpëta. Vazhdojnë autori thot, madje qështja ka shkuar deri aty sa që nëse ti i thua dikujt se konsulta me psikiatrin është domosdoshme, a i thot pëse unë jam i qmendurë. Në më mi thonë, dikujt, ka shku filonit e psikologi, vetësht, vetështën, kjo është i qmendër. Fatkecisht për neva, po kuptan? Ndërsa për botën evropiane, ata për çdo çështje këshillon me psikologun. Për çdo problem të vogël këshillon me psikologun. Ndërsa na, mi thonë, dikujt, shko këshillon me psikologun, shko këshillon me psikiatrin, po flasim me psikologun, me psikiatrin që o musliman, që nuk i mohon bazat e fes, se ka plot psikolog, fatkesisht edhe fetar, që i ka hin lugave, se psikologjia pak mujsh me hin lugave, edhe i mohen shumë qështje fetare, qështje bazike, qoftë gjenve, qoftë prekurit, mësyshit, cikrit, gjitha këto, edhe del njëri, jashtë rrugës, pejgamberit, sallallahu alaihi sallam. Thot, i qmendur jam unë, a thua se tek psikiatri shkojnë vetëm të smurët mental? Jo. Kjo pyetje po ashtu i është bërë dhe Shehu Theiminit rahimullahu ta'ala. Thot, a ka mundësi e pyesin, a pëson besimtari smundje psiqike? Thot, po pëson, nuk ka dyshim se njeriu preket nga smundjet psiqike për shkak të shqetësimit të së kaluarës dhe të së ardhmërs. E bonit një mëkat në të kaluarën e ka bo? A ki po vlaznia që shëmë për shama një fjallë bëva kia thot një vlaut e randon, ta notën nuk flenë, qysh ja thash, pse ja thash, mos u prek. Këto janë pastaj ato vezvesit e shejtanit që të nxjerr jashtë kolosejkut me një aspekt për me të futë në depresion mbasni. A po kupton? Po dhe onën tjetër, ski financim, kur gjohet ski, vjen shejtani me, dhe më thonë, vezvesit të ndryshme për me ta bo lug të punën, edhe një ditë, edhe njëri u bjerë pastaj në depresion. Normalisht tu është edhe faktori padituris, se kur s'ka padituri, shejtani lun sikur maca me mion. Qështu lun shejtani me robin e Allahut Azza wa Jall. Kurse, sa i përket refuzimit për të shkuar të psikiatri, s'ka dyshim, se e tilë, do më thonë, se e tilë gjë përbën një gabim në cim bjen shumica dërmuse e njerëzve, gjë tek të cilën qojnë një sër shka qesh. Mirë po, doktori psikolog apo psikiatr, është i pajisur me eksperiencë i din rastet, se si mi fol njerëzve, kur ta ndërlidh me fenë, pastaj edhe shumë ma mirë bot, tërë ma ekstra bot, se me hadithe, me ajete kuranore, me gjitha, me eksperiencën gjatë jetës, që e ki me të smurit psiqik, shumë e lehtë është pastaj me e trajtu një person, që ka smundje psiqike, që ka depresion, që ka vezvese, gjitha këto çështje psiqike që i ka. Ndërsa doktor Muhammed Sagiri ka thënë, është bërë i mundur prodhimi i barnave psiqike që sjellin një sër dobish që janë në interes të kurimit të vezveseve obsesionale. Do të thonë, ka ilaçe që i japin për vezvese edhe për të smurët, do të thotë me depresion, dhe këto e ka lejuar Shejhi Ibn Uthejmini edhe Shejhi Fawzani
Hafidhullahu Teala, dietort e kohës bashkohore, e kanë lejuar që më përdor edhe barna që janë për domethënë për qetësim, që janë neuroleptika, sedativa, hipnotika, kret ato që i din mjekësia, domethënë që i përdorin antidepresiva, gjitha këto, sepse ka që japin për shembull antidepresiva për me trajtu hormonet e ndryshme, serotoninën apo që janë në tru, domethënë që e bën atë balancimin e këtij hormoni dhe nuk ka asnjë problem në trajtimin e kësaj çështje, përderisa nuk ka baz haram, nuk ka alkohol apo drogë të veçantë që e kanë ndaluar, domethënë dietarët. Shkaqet e prekjes së vezvesit tash. E parë është faktori padituri. Po spate dituri, shejtani manipulon qysh tash si maca me mion. Se nuk i dituri. Për atë arsye, me shtu diturin tek njerëzit, te vllaznia, te besimtarët, është një goditje e fortë ndaj shejtanit. Edhe friksohet shejtani. A friksu shejtani prej Omerit radhiyallahu anhu? Sepse edhe iman ka pasur dituri. E ka ndru rrugën shejtani, iblisi, alehi lana. E ka ndru. Për atë arsye, njerëzit, edhe shejtanët, gjinët, friksohen për njerëzve të ditur. Për shejtanin ma i rond është një dietor, se sa një mi adhurus. Një mi vetë namaz me falë, adhurus janë. 5 vakët li, agjerim, kret, jënë devëtshëm. Nuk jënë trond për shejtanin, sa një dietor. Sepse i din kurthat e shejtanit, dietari. Ndërsa adhurusi nuk ka dituri. Është njëri thjesht. Nuk i din kurthat e shejtanit. E shejtani te këta njerëz manipulon. E futat virusin e manipulimit dhe i qet domethën jashtë rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ibn al-Jauzi ka thon, dije se dera më e madhe nga ky hyn ku hyn iblisi tek njerëzit është padituria. Për atë arsye vllazni, shtonë leximin, shtonë dëgjimin, se varësisht prej njerëzve kategoritë e njerëzve janë të ndryshme. Dikush lexon më shumë, dikush nuk e ka aftësinë e leximit, më shumë dëgjon, apo kupton? Më thon secili le ta gjen vetin për me marr diturinë në një aspekt. Tashmë mjetet e informimit, mjetet rrjetet të ndryshme sociale, të gjitha YouTube-ja, ku e diun e ve faqet e ndryshme, tash veç i shtin në vesh, edhe pak para se me fjet dëgjon edhe knoqet njëri. Çdo ditë ka gjysore me ngu pak a shumë bësh i ditur për ato senet që në nevitën se cilit prej nesh. A hyn kreti sigur të këtë paditurit, nga dera paditurit, prej sa në fjalë, është fakti se a ju jep atyre direktiva që të qëndrojnë gjatë në banjë. Shejtani ka qef që njeriu me qëndru sa ma gjatë në banjë, në vëci. Për dini rastin ata që pinë duhan, ma shumë kanë qef menet në vëci, të pi duhan. Disa maherët, disa komunista gazetën, lexeshin në WC. E tash prej gazetës ka ardhë edhe telefoni. Po, në WC rrin tipi 5 minuta 10 knoqet me telefon. Sa mësu që shtët. E kjo vesi shejtanit. A vëton, kjo vesi shejtanit, Allah e largoft prej shëshis ton. I prekurin nga vezvesi, fillimisht bie një diçka prej vezvesit përmes përsëritjes së abdestit. Çto është? Mundohuni vllazni me ja kuptu vezveset shejtanit në start. Në start mira. Kopën vezvese në abdest, në ujë. Se lojte pjesën e komës. E lojte, nuk e lojte 3 herë, e lojte 2 herë. Për një epi përgjigje. Po dhe 2 herë bënë se syneti është edhe 2 herë. Largoj e vezvesen. Si lojtë e dy, po i lojtë e njerë. U kryë dhe njerë është farës. Mshilje rukët. Apo këtën, mshilje rukët. E vrinë vetë që ki vezvese. Mos i le apsirë. Luftoj e ta në kohën. E mshilje dirën se mshilje dirën. Njerë këqyrë, mos e këqyrë ma shumë. Edhe fokusojo aty. Mshilje tak, bismillah dhe u kry puna. Po se mshilje, u kry. Unë e kry ta temën, pi mbështetëm Allah ta zë vë gjelë, thuj.
Kaq, mos ja le komoditetin shejtanit me të manipulu me himen i derë. S'mun me hin haramaj, se ti besimtar. Haramet vogla, dhe më thonë, disa, ndoshta, hin, mirë po, në përmjet vezvesës mënohet. Bileshi Suleman Ruheli thot, një prej vezvese ma të mdhaja është, se jënë dy lojt vezvese, vezvese që najherë ndodhë, edhe vezvese tjetër që tërkone ka. E merë lejtëzimin e kuronit, halë ma shumë ishtohet vezvese. Merë rabdist, halë ma shumë ishtohet vezvese. Kjo problemi ma i madhë. Najherë nëse vjen vezvese nuk është problematik. Thot, gjithë këta e bën për shkak të deficitit të diturisë të ti, nuk ka dituri, thëmë ndryshe për shkak të paditurisë të ti, dhe e bën rrugë shejtani këtë vezvese, në emër të pastërtis. Shumica, kur thëmë vezveseli, a e ki pa kur ti thëmë filoni e vezveseli, diqysh më burët një vezveseli se i pastër jo mune. Po jo, vezveseli patologjike është, nuk o fiziologjike. Se vllazni fiziologjike është diçka funksionale që është e rre, që nuk është smundje. Ndërsa patologjike është diçka që është smundje. E vezvesja nuk është fiziologjike, është patologjike, është smundje. A po kupton? Dhe njëri që ka vezvese ka probleme. A kurohet, a trajtohet, trajtohet. Mirë po problemi është që njeriu në fillim nuk e kupton vezvesën. Fillon gradualisht, diri sa të rritët për atë ashtu edhe psikiatrat mjek të thënë, kjo qështje trajtojt dhejmë 5 vjetë. Dhejmë 5 vjetë shkon. Pse se se kupton në fillim, Adnan? Ti, Adnan, se ta e përzita. Se kupton. Gradualisht, rritët, dikura kure kupton që mo ka 2-3 orë së në podel prej banjës, atëherë kupton që është i smutë. Edhe shkon dhejmë 5 vjetë kjo qështje diri sa të trajtojt. Mirë po trajtohet, hiqet me lejen Allahut, azë vajgjel. Gjithashtu thuhet se prej diturisë së dobët është të personit është fakti sa ati i hynë në qef përdorimi i ujt për të pastruar, si që tam, si që ka thonë Ibrahim Ibn Edhemi, thuhet se vezvesi së pari zë fill tek pastrimi. Krete kanë vezvesëm fillim të pastrimi fillan. Në përmjet pastrimit pastaj del, të tërkonë. Zakonisht tek personat shëndetësor, apo kupton, shejtani shumë lun, manipulan. Deri sa vjen kështu hecin mjekët, apo kupton, kështu prekën, kështu, apo kupton. Kjo është prej fillimit të vezvesës. Normalisht nuk do me thonë tash që më smimon në mosat mbrojtëse. Po jo dhe ti për me bo se mas ne mos shkon deri tek, po shkon të vezvesja. Shkon deri të vezvesja, me marrë një loj mesatare. Nuk po thëm vllazni që me qitë maskën, apo mos mu taku, nuk po thëm që është vezvese kjo. Kjo nuk po vezvese. Kjo është me hadith pejgamberit alesatësëm, që Muhamedi alesatësëm, së është taku ma atë njeri që ka pas mërtajen. Ta shami thëm vezvese ka pas Muhamedi alesatësëm, jo. Mos të keq kuptohet që është ja e kësoj masës mbrojtëse dhe vezvesit. Hasan el Basri u ka thënë, është një shejtan i cili qeshet me njerëzit. Për shajtë vezvesës. Thot, ati i thot Welehen. Ibrahim Tejmiu ka thënë, fillim e shtë vezvesi zëfil, tek abdesti, pas këtaj të mbetet, të mendosh se si djetarët dhënjën e sakt pas ujt e kanë konsideruar prej perceptimit të gjërë, mbi të cilën Shehul Islami Ibn Tejmiu ka thënë, prej perceptimit të gjërë të personit është fakti sa ai jepet pak pas ujt. Prej perceptimit të gjërë të personit, që ka dituri, urtësi, gjitha që i ka, jipët pak pas ujt. A keni pa abdestin që e mërë Shehe Buljusri, në zësë Shehe Halbanit? Një gotë e ka, vlasni. Një gotë e ka, një tube e keni. Tas, bashkësit tas po, brava. Edhe jo, një gotë që e hargjan kretë. Pjesën e përmet të gotës, plastikës e hargjan, abdest mërë. Paramena. Na me tush ndoshta edhe prap kemi vezvesa a peprek as peprek. E qëto vezvesja? Se më spori zëfil vezvesja të këta areti. Qysh kanë thonë? Ulemaja. Faktori i par ishte faktori padituri. E kuptum qështjen e padituris. Faktori dytë është qështje mentale. Me këtë unë kam përqëllim atë që e prek njëriun për shkak të shkeljes, magjisë, apo mësyshit.
më thonë për shkak të magjisë, mësyshit, prekjes, gjitha këto ndikojnë që personi më bë vezvese. Më thonë më bë vezvese, e dini rastin e mësyshit në kohën e pejgamberit alayhisalatu wassalam për Amir ibn Rabia e mori mësysh Sahle ibn Hunainin, Hunaythin, e dini rastin e kemi trajtuar në çështjen e rukjes më herët, kur do të thotë Sahle ibn Hunaythi ju përkeqësua gjendja kur e heki, të themi robën, mos themi majicën, po e heki robën dhe Amr ibn Rabia, çfarë bëri? E shikoi trupin e këtij vllaut vet, edhe çfarë? Nuk tha masha Allah, po u çudit prej bukurisë së lëkurës së trupit të tij dhe nuk tha masha Allah dhe ai ra për tokë. Ra për tokë, andaj shkun te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i than, ja tregun rastin, atëherë Muhamedi alayhis salam u hidhrua me një aspekt, edhe urdhëroi që me marr abdest, edhe me e, domethënë me la trupin e sahabiut të tjetër. Kësisoj i dërguar e Allahut sallallahu alajhi wasallam tha, për çfarë po e vret dikush nga ju vllain e tij? A nuk u lutë për begatin e tij? Domethënë me thon masha Allah. Mësyshi është realitet, hak, merr abdest për të. Amiri mori abdest dhe Sahlu shkoi me të dërguar në Allah s.a.s.m. duke mos pasur më problem. A më thonë, kjo është një regull që nëse i bjen mësysh dikujt, atëhere me marë ti abdest dhe me qëtë abdest me e la ato apo me pi nëse i ka ra në bark mërenda trupit. A më thonë, kjo është bazë prej bazave kunder mësyshit. Sepse, vlazni, fokusimi i synit tëndë të një qështje, qoftë për të mirë, qoftë për të keqë, nëse nuk thu masha Allah, shejtanët janë në funksion të syrit tëndë. Nëse ti e fokuson syrin të një objekt, qoftë në kërë, qoftë në objekt, në shpi, qoftë tek personi, shejtani nuk ta di një jetën të amibi. Aje godet për njerë, se ti i ke dhonë si një alveq. Edhe e godet personin, edhe ti bosh, sebep që njeriu hatë mundot edhe me vdik, Allahi na ruajt. Pika tretë është faktori shejtan, krahas sa u cek lidhur me çështjen mentale, është fakt se shejtani përpiqet maksimalisht mi aprish adhurimin muslimanit, si që tham, që mundot mi aprish një jetin, apo, je duke lexu Kur'an, vllazni. Edhe tu lexu Kur'an, hini Ibrahimit, tak, edhe vjen shejtani për njerë, thot, nale Kur'anin se tash jetu lexu ti për Ibrahimin. Po e nale, ti ju binde shejtanet. Mirë pa aj po të vjen mjërë këshiluse. A të këptar? Mjërë këshiluse po të vjen aj. Nale se po të shej Ibrahimi ty. I nëzore ti 500 euro mja dhonë. Sadako, njërë së kredve. 50 euro. Edhe, po dënë mja dhonë. Thot qërë më sa njëri aty, ti se ki për hirtë Allahot, lejeti atë punë, a ti se vëzve se dolin parasysh, mos e nga, vazhdo me punën, si do që t'jep, qka do që t'thot ti vazhdo me punën, mos e lejë në momentin kur ti do në vetë, jo për shkak të vëzvesës, për shkak të lodhjës, për shkak të një punët caktume, jo për shkak të vëzvesës, mos e lejë, thjesht mi u bindë shejtonin, me një aspekt bëhu prej atyre që ti e lodhë shejtonin, që me thonë shejtani me një aspekt unë nuk po mujë mi a dalë. Për kalëzhe një rast që më shtini me kishëm. Motrat e kanë një grup. Do motra që shtot. Në mesin e ty më është dhe grejëm aty. Edhe një motrë aty sabak sham dërgën duaja mëngjesit, dhikri mëngjesit, dhikri mbrëmjes. Ja u përkujton motrave. Kumë dhjetër, 4-5 motra sa janë aty. Edhe veshtot koha e dhikrit mëngjesit. Që bënë edhe me pjë përkujtoj. Koha dhikrit mbrëmjes, pjë përkujtoj. Tanë kohë, gjdo dit, kur nuk harën. Njona e smut prej gjenve. Edhe, a ka u vetien, a nuk e ka up, apo i ka arë përshpëritja, edhe i ka thonë, më ka lodhë, mo që kjo motra, se kështu ja përmenda emnin, që kjo motra më ka lodhë me këto dhikre, tanë ditën, gjdo dit, apo këto të i postu aty në viber, edhe u të rejkë për viberit. Së më punë me duru. Aja prej kun prej gjenve.
s'po mund me duru dhikrin e mëngjesit dhe dhikrin e mbrojtjes. Se dhikri mëngjesit, dhikri mbrojtjes është mbrojtje prej shejtanit mallkuar, domethënë gjatë ditës. Ndikimi i shejtanit kthjellohet për ne në transmetimin që transmeton Abdurrazaku në përpilimin e tij El Musannaf nga Ibn Abbas radhiyallahu anhu, se ai ka thënë se një burr ju ankua atij edhe i tha. Ibn Abbasit, nga Ibn Abbasit transmeton, i tha, tek sa gjendem në namaz, më përngjan se në organin tim gjenital kom njëmsi. Po më del si lëng, apo këpëtën si uj. Më thonë, po prishet abdesti. Që me botesh? A Ibn Abbasit thot, Allahu e vraft shejtanin. Sa i ta ka bukë të këtë vëzvise? Që ti je namaz edhe për duke që për del diçka prej organit. Ai e prek organin gjenital të personit, teksa personi gjendet në namazin e tij. Që ti shfaq personit se është i prishur abdesti, me nxjerrje abdesti, me nxjerrje namazit. Vazhdo thot, prandaj kur të marrësh abdest, më jam shëlur rrugën shejtanit. Ç'sh më apo? Spërkat e thot me ujë organin. Çi ti ujë organit. Hajde thuj shejtanit tash fol, a kam unë pejteje, a kam prej vetvite sa ujin që ja çita. E mshilish rrugën, jam mshilish. Se ku djenë vëzvesja, që pëm pikë diqka, ti thu, jo, në e laga. Edhe shilët rruga. Shkanë thonë ulemaja, kur ta bën nevojnë, bënë nevojnë me një vend të shkrift, në dhej. Se me bën beton, habibi, me bën beton, atër vëzvesja shejtonit, i ke qenë rrugë shejtonit, me thonë që, jom stërpik. Ndërsa kur ta bën vend shkrift, atër nuk mundet shejtoni me ndiku, se vend i shkrift e thith. Nuk o sikur bumerang me trau kështu, apo kuptan. Më thon, më jam shi, për atë arsye njeriu, njerëzit e ditur vllazni, janë shumë goditshëm kundër shejtanit. Se jam shilin rrugt. Çdo sen e din kur thotë shejtanit ku mund do të ai me kap shejtani. Vazhdon autori thot, atëherë thot, kësisoj nëse e gjen këtë njomsi, i thua vetës se këtë e ke nga uji, personi e bëri këtë dhe vezvesi u largua. U largu vëzvesje. I qiti uj, edhe nëse i vjen vëzvesja, thot, kjo është prej ujt, fakti këtu është, se fjallat i Allah vraft shejtanin, aje prej organin gjenital personit, të kësa i gjendet në namazin e ti, që së qaron se shejtani është një faktor prej faktorve që shkaktojnë vëzvesin obsesional apo manin që i thonë. Pika 4 është faktori ambient, faktori ambiental, rrethi me një aspekt. Fëmia ndikohet prej prindit, çka të bën prindi, bën edhe fëmia. Thot, nuk ka dyshim se fëmia ndikohet nga ajo që bëjnë dy prindërit e tij dhe personat e tjerë me të cilët ai jeton. E thën ndryshe, kjo do të thotë se tek personi ka ndikim ambienti ku ai jeton, për këtë faktor do të flasim më në detaj kur të bëjmë fjalë për shkaqet e vezvesit. Tani e kemi vezvesin në Kur'an edhe në sunet, arsyet edhe e përfundojmë inshallahu ta'ala. Kemi disa ajete që e përmendin vezvesin, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Ne kemi krijuar, thot, njeriu dhe e dim që përshpërit ai në shpirtin e vet. Se kemi disa nefse, ndoshta në trajtimin e radhës për çështën e shpirtit do ta trajtojmë, janë disa epshe, disa nefse që i ka njeriu, që e nxit për të mirë, e nxit për të keq, të gjitha ato. Pastaj kemi në suratul Falak, suratul Nas, min sharril waswasil khannas, nga sherri i shejtanit cytës që fshifet, dhe alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, e që hedh cytje dyshimin gjoksët e njerëzve. Dhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nga Ebu Hurera transmetohet, thot, nëse dikush prej jush është në xhami dhe gjen erë, lëviz ndërmjet dy prapanicave, vitheve, thot, qëfar të ti, thot, të mos dal hatta, thot, jesma sautën e u jegjide rihan, hatta jesma deri sa të dëgjoj, thot, zë dhe erë, ose eu, po, ose erë. Mos, dhe më thonë, këtu fitohet një bazë, prej bazave të shëriatit, që qështjet që janë të qarta,
nuk hiqen me dyshime. Apo kuptoni? Çështja që është e qartë. A është e qartë që ti ke abdes, Allah? Është e qartë. Kjo është vezvese. Largoj vezvesen, mos e dëgjoj. Këtu kuptohet edhe çështja e abdesit a kumor apo nuk kumor. I kum trajtu çdo herë, i kum thon. Vjen shejtani dhe thot: "Nuk ke abdest." Kthehesh në bazë dhe thu: "A ku mor abdest unë? A mon mend kun kur ki mor abdest?" Po e mon mend filon vendin ku mor. Dyshimi është ja ku prish a se ku prish ki abdest. Kjo baza. E dyta, e din kurs kur e ki prish, e din kur e ki prish, e mon mend shumë mirë, këfjelt, kur e ki prish, mirë po nuk e din a ki mor a s'ki mor. Dhe ki dyshim, mora bre, jës mora, ti nuk ki abdest. A kuptove? Më thonë kthesh në bas. Kjo adith e transmiton, më thonë, Ebu Hurera, ne vëviju, thot, kjo adith është fundament bas prej fundamentet e dispozitave dhe një regull madhështor prej regullave që shtash, regullave që vërtetohet, dhe thot, që vërtetohet gjërat e sigurta, nuk i largojnë. Dyshimet Ibn Mubareku, thot, në kuadrin e dyshimit mbi prishjen e abdesit, thot, nëse personi dyshon në lidhje me prishjen e abdesit, ai nuk është detyruar që me marr abdest, sepse ai ka abdest dhe dyshimet ja lën shejtanit alayhi lane. Dhe arsyetimet mbi hadithet e mëparshme është hadithet në fjalën kuptojnë faktin se kjo problematik ka qenë edhe në kohën e sahabeve, edhe ata kanë pas probleme të tilla. Gjithsesi kjo gjë nuk lështek për të cenuar dinitetin e tyre. Pe dini rastin që ka ardhur çshepatem ne Hanzale, po sahabiu Hanzale ka thon, Hanzale ka shku te Ebu Bekri dhe i ka treguar që neve po kemi vezvese me një aspekt që kur po jemi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur po jemi me ty ja Resulallah, kur po jemi me pejgamberin, po na rritet imani, ndërsa kur po dalim prej mexhlisit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thot po mashtrohemi me familjen, me fëmijët ton, dhe çfar? Atëherë po nina disi si munafik, si hipokrit, dyftërsh. I thot Ebu Bekri thot, po vallahi edhe unë çashtu disaj. Hajde po shkojmë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Ebu Bekri munafik, Hanzale munafik, të thonë njëri tjetrit munafik. Po shkën të pegame se sa, për thotë, subhanallah, që a është ke bun, për të regojnë, thotë pak nga pak, sikur, tishit tërkuon kështu, kishit me i vrejt, me i pa, me lachet, duke i dhonë, selam. Duke i dhonë, selam. Më thonë, për atë arsye të ehlisuneti imani rritët dhe zvoglohet. Ne, kur je duke dëgju dhe, ders rritët. Kur ja nisish me kish, me dynjo sen, futi me ndonë kishe e harruva Allah në zvogjel. Për atë arsye është her pak nga pak nga pak. Arsyetimi i dytë është personat në fjalë e lajmëruan profetin alayhis salam lidhur me atë që ndodhi dhe nuk u ndrydhën në vetvete. Pikërisht këtu, pra tek ndrydhja në vetvete qëndron thelbi i problematikës së vezvesit, pasi Muhamedit se në pas e vështirësia më e madhe me të cilën ballafaqohet personi prekur nga vezvesi është ndrydhja në vetvete, do të thonë shtrëngimi në vetvete dhe çështja e fundit, dihet aksioma se shërimi pa dituris është pyetje. Pyetje duhet më këshillu me njerëz të ditur që i din këto sene për mu largu se pa dituria është faktori i parë që vezvesja të vjen. Për dini rastin ati personi që vdiq që i dhën fetfa për mu la nga gusli dhe nuk pyetën. Është hadithi, dolem, thot, në një udhtim Gjabri ibn Abdullahu, dhe njërin prej nesh e goditi një gurë në kokë, duke i shkaktuar, thot, të qara në të. Atëherë, thot, shka, a ju bo pastaj gjynëp, kërkoj fetfa nga sahabit, sahabit i dhëm fetfa që për ty s'kemi në i lejës, ti du të mullo, se i gjynëp, të ka dalë sperma për organit, ti i gjynëp, du të mullo, s'kemi qa me bo. Atëherë, thot, a i vdic, thot, pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, thot e mbytëm, thot Allah e vranë, thot Allah i vraftë. Thot pse s'pytëm? Shërimi i ignorancës është pyetja. Pastaj dietarët e kanë komentu që kjo, dhe me thonë, e vraftë Allah i vraftë,
nuk do të thotë se Muhamedi a.s. ka bë dua mallkimi, sepse Muhamedi a.s. nuk bën dua mallkimi e në mënyrë specifike për persona të caktuar, por se kjo ka qenë dua për ta. Dua ka qenë, nuk ka qenë dua, dua mallkimi, subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruke wa atubu ilaik, deri në takimin e radhës me çështjen e në këndrë, do më thonë vezvesis pas këndvështrimit mjekësor, Allahu ju shpërbleft.